Jurikimi bër i dalje Berishës, Romeo Kara del me deklaratën e fort. Juristi Romeo Kara ka reaguar pas deklaratës së deputetit demokrat Edi Paloka për ambasadoren amerikane Yuri Kim. Rini mbani nongratën tani. Ju gënjeu mendja se do t'i importohesht Amerikës me tokra dhe intrigat e Saliut, shkruan Romeo Kara. Paloka reagoi sot i revoltuar për takimin që mbajti Yuri Kim me kreun e komanduar të Partisë Demokratike Enkeleida Libeën dhe akuzoi ambasadoren amerikane se po përçan opozitën.